Në 16 të gjirës së 5 të ABA Ligës u arritën 3 fitore të skuadrave Vendas dhe 3 të tjera të Mysafirëve. Fitore bindëse këtë gjiro arritën në kampioni aktual Budućnosti që në poshtin ulti me KB Maxin me rezultat 94-57. Për fitoren e 4 sezonale dhe një herit pozitin e parë në renditën tabelare pas gjirës së 5 të skuadrës Malazijase, mësë shumë të kontribuan dyshja Marko Simonovic dhe Nenad Miljenovic, që ndeshjen e përfunduan me nga 16 pikë të realizuara. Fitore të thellë këtë gjiro ka arritur edhe Primorska, e cila mposhti Kërkën në udhëtim me rezultat 89-71. Lance Harris me 27 pikë dhe Marco Sisko me 23 shot ishin më meritorët për fitoren e 4 sezonale të Primorskas. Derbi zhvilluar në Zagreb ndërmjet Cibonës dhe Zvezës i takoi skuadrës Mysafire 86-72. Më efikasi të Zvezda në këtë duel ishte Ognjen Kuzmit me 17 pikë të realizuara. Mornari ka befasuar skuadrën slovene CD Vita Olimpije, e cila deri para gjirës së 5 ishte skuadra e vetme me pahumbje pas 4 gjirove të zhvilluara. Malazijasit arritën fitore 77-70, ndërsa Arelli Ros me 18 pikë dhe Derek Nede me 17 cosh ishin më meritorët për fitoren e 3 sezonale të Mornarit. Fitoren e 3 sezonale këtë gjiro e arriti edhe Partizani pasi e mposhti në shtëpi FMP-n me rezultat 90-85. Rashuan Thomas me 23 pikë të shënuara ishte më efikasi në këtë balafaqim. Fitore këtë gjiro arriti edhe i Gokeja, e cila në shtëpi e mposhti Zaren me rezultat 79-71. Keenan Evans me 17 pikë dhe Sava Leshic me 15 të tjera ishin më efikasët për triumfin e parë sezonal të ekipit Vendas.